Presidenti Ilir Meta paralajmëroi një konferencë të jashtëzakonshme për mediat, veprim që erdhi pas miratimit të ndryshimit të formulës së betimit të anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Përmes ndryshimeve, majoranca i vuri kreut të shtetit një afat 10 ditor për zhvillimin e ceremonisë. Për shkak edhe të zhvillimeve, qëndrimi i kreut të shtetit ushty për këtë të hënë ku me tonet qeta, a i theksoi se në vend po ngrihet një grusht shteti. Çdo ditë grusht shteti, ndaj shtetit së drejtës dhe ndaj drejtave kushtetuese të qytetarëve shqiptar dhe shpapullin nga ana tjetër. Kështu që nuk ekziston asnjë mundësi, zero mundësi që presidenti i Republikës për shkak të avancimit të grushtit të shtetit, të rriqet nga detyrat e sekretarit të shtetit. Madje, Meta akuzoi edhe për një grup mafioz. Këta duan vënë dyshim intelektin e njeriu më të thjeshtë. Nuk po flasim se këtu nuk është çështje juristësh, këtu kemi bëjmë me një veprimtari të organizuar mafioze dhe çdo ditë do keni prova të tjera më të rënda se këto që unë po ju them. Sa i përket votimeve në parlament, kreu i shtetit nënvizoi se është majoranca që nuk priti vendimin e Komisionit të Venecias, por premtoi se do të jetë vetë për të mbrojtur argumentet para ekspertëve ndërkombëtar. Presidenti ka për detyrë ngrushtit shtetit të përgjigjet me dekrete dhe në të ardhmen do të keni dekrete. Së dyti ka për detyrë të drejtohet qytetarëve shqiptar në mbrojtje të kushtetutës. Kushtetuta është e vetme gjë që garanton unitetin ton. Duke theksuar se nuk ka asnjë mundësi që ai të tërhiqet nga detyra apo misioni për mbrojtjen e kushtetutës, presidenti shtoi se është kreu i KED-s që ka shkelur ligjin e procedurat për paraqitjen e kandidatëve për anëtar të gjykatës kushtetuese.